Sa e vështirë është në Turqi? Ju keni jetë tërë që keni trajnuar në Turqi? Po, unë në 1996 kam qenë edhe trener ndihmës në Fenerbahçe, kështu që... Ndihmës trajnerët e Fenerbahçe? Po, Fenerbahçe, trener ndihmës, Veselinovici ishte një trener sërb, se e njohi mirë edhe sërbishtën atëre, ishte edhe presidenti Fenerbahçes Ali Sheni, i cili ishte i Prizenit atëre. Dhe më erdhi rasti mua me u bë trener Fenerbahçes, mandej në Genç Terbiligi në disa klube si trener ndihmës Erzurumsporin ka marrë pjesë, kështu që kur është pyetja te Ernest Muçi është një talent, por futbolli u bë shumë agresiv u bë futbolli, se na trenerat e kemi vjell do elementat prej sporteve individuale, prej mundjes, prej basketbolist, presingun, forecheckingun, që momentalisht futbolli luhet 50% edhe me top, edhe pa top dihesh me lutë, apo kupton. Që aty e ka dobësin Ernest Muçi kur është topi te kundërshtari, nuk e ka duelet mira. Po pra, te ky futbolli pa top në Shqipëri se aplikojmë shumë te futbollin pa top. Pa top nuk aplikon. Ne duhet luajmë me top. Ai ka një dobësi të mirë, por edhe fatkeqësia e Ernest Muçit që ishte në një grup Beshiktashi i cili e kishte probleme shumë të mëdha financiare, edhe me trajnera, e ndruan trajnerat si çorapat, falni në shprehje. Si ishte kjo? E ndrojshin trenerat si qorapët që si njeriu qorapët. Filloj u bote. Fatkeqësia e Ernest Muçit, çdo drimi trajnerit, çdo është filozofia e lojës atij trajnerit tjetër, kështu që nuk... Po personet trajnerit Trabzonit si çmendur sepse ai ngul këm që ta merrin, thonë është lojtar klasi e dita me radhë. Shikojmë një kronik për legionarët të përgatitur dhe jemi sërish në studio dhe diskutojmë fakt sepse legionarët kanë qenë buqeta më e bukur e një kartoline për festat e nëntorit. Qeveria e futbollit evropian uroi Shqipërinë për 113 vjetorin e pavarësisë nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale. Duke e postuar disa foto nga momentet më të bukur, UEFA shkruan: "Gëzuar ditën e kombëtare e Shqipëri, një kombi pasionuar pas futbollit, ju dhuruat një kampionat evropian U17-2025 për të mbajtur mend. Tani, duke u përgatitur për të bashkë organizuar kampionatin evropian U21 në vitin 2027 me Serbinë, Shqipëria është gati të shkëlqejë sërish në skenën europiane." Edhe FSHF zgjodhi një mënyrë të veçantë për të uruar pavarësinë duke publikuar një video me 2 fëmijë të veshur me motive kombëtare dhe sportive. Rriten me futbollin, rriten me dashurinë për atë dhe unë, ishte përshkrimi në video, ndërsa uruan pavarësinë. 113 vite shteti i lirë e sovran, të duam çdo ditë më shumë, shkruan FSHF. Në këtë ditë veçantë për kombin ton, legionarët uruan me gola dhe asiste. Në Angli, Anis Mehmeti, i cili po kalon një formë fantastike, i dha fitoren Bristol duke shënuar në fitore 1-0 kundër Portsmouth. Një gol sensacional realizoi Ernest Muçi nga një kënd i pamundur kundër Konyaspor duke mahnitur Turqin. Në gadishullin arabik, Mario Mitaj dha një asist mjaft të bukur për Al Ittihad. Edhe Rejmanaj dhe Steven Shpendi ishin protagonist me gol. Paraqitjet e përpozitive edhe nga Vedat Muriqi që shënoi 2 gola kundër Osasunës në barazim 2-2 që regjistroi Mallorca. Jemi rikthyer kështu në studio pasi kemi ndjekur këtë kronik të ardhur lidhur pak më shumë edhe me festat e nëntorit dhe këto entuziazmin e kombëtares tonë. Meridian, një pyetje e cila jo vetëm... vetëm Meridiani, po mirë me ka të tjerë të ftuar në studio, si ka mundësi ti pupe nga Shkodra, e kam vënë edhe në emisionet e tjera, se presore kemi vajzën nga Shkodra, dhe vinë të ftuar si Meridiani që është tifoz i Vllaznis, më prish gjithë skaletën. Për shumë unë i thash të bëndë të Matrix të pyste, tani jo, do Meridiani nga Shkodra, do të pysi lojtarë Shkodran. Si ka mundësi? Okej, Meridian, shkojmë. Përveç Muçit është edhe Mehmeti një ndër ato elementet i cili nuk është përfshirë në kombëtaren shqiptare dhe në ato minuta që kërkohen që secili lojtar duhet i ketë. Pse mendon nëse në rastin e Muçit nuk është thirrur fare si pjesë?